parlamentari Partit Socialiste për sërish shqecimi, për rrisjet në rritmet e rritjes ekonomike në vënd, për rritjen e deficitit, rritjen e borgjit dhe për më tepër për rritjen e kostos së borgjit që kjo qeveri po merr. Në kushtet kur qeveria pretendon se i ka tejkaluar investimet në 3 muajt e parë të vitit dhe njëkohësisht merr kredit tregtare dhe e përdor në emergjencë për muajin maj dhe qershor dhe mund si sa më parë zgjedhjeve, kuptohet qartë se qeveria në ikje po lëpas një situatë fiskale shumë të dobët dhe me probleme në rritje.